Tre arsye pse duhet të konsumoni vezë çdo mëngjes. Veza është një nga ushqimet e lakmuara për shkak të proteinave dhe vitaminave që përmban. Sipas ekspertëve, këto janë arsyet pse duhet të hani vezë në mëngjes, sepse do të merrni të gjithë proteinën që ka të nevojshme trupi. Ato ju presin urinë në mëngjes, kështu që nëse ju hani vetëm një kokër vezë, do të qëndroni të shëndetshëm dhe nuk do të shtoni në peshë. Ju mbrojnë syt nga dëmtimi. Nëse doni të keni shikim të mirë, këshillohet të hani vezë. Vezët ju mbrojnë syt nga drita e fortë e diellit, si drita blu e telefonit tuaj në mbrëmje. Nëse ju kanë thënë se vezët rrisin kolesterolin në gjak, mos e besoni. Vezët nuk kanë sasi të madhe kolesteroli dhe nuk ju bëjnë të sëmureni. Nëse doni të krijoni muskuj ose të forconi thjesht trupin tuaj, hani vezë vazhdimisht në diellën tuaj, kryesisht në formën e zier. Vëmendje. Informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zhvendësojnë këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi i